Alo Irim, qka u bo? Dod, po dënë me më qu tafili të shpia me kërë. Sa mirë! Tafil? Bol mirë po bëjshet që peqojshet e rimen me kërë. Mës me lone për autobusa. Oj Rushe, bo në gotë edhe ti se po shkojmë krejt bashk e tani morëm edhe hargjat jenë qytet. Tafil, a më gothat më shku shërë? Po... Po duhet me qu remen dhe të shpia edhe dalim tani edhe në qytet morën marqë. Po, hajtë se po vijë edhe une, pe marë benzin. Po, sa herë me ratë benzin të ovlo? Lete mos e zgatë. Aji, me pa dit nuk isha folë, ti me premtove vetëm mua. Ska gjë, do shkojmë të gjithë se bashku. Edhe ti dad nuk din me fol gramatikë heq. Qashtu Rushe, ushtrov, ushtrov se ka me të vy. Hej, hej, ku po dal? Gjëti më ropa, ti e din që mu më në kere. Tafil, që të far kere, a ke pa bleja, a ke morë kështu që pe morën për do ditë migro? Ja marrë veç për do ditë më ka vy, se ja, se këm ble. Aha. Hajde hen. Ana, Rushe më shene derën. Muharrem, o Muharrem, hajde dhe që të këqyrë në dritare. Që vërë se jem së telefon të lujtë? Pa libra, të gëndrej që telefoni e ka rrugë me sa bandur. Qu hajde këqyrë të dritarja? Qu, hajde, qu. Qërë me ta pini që apo ban? A dhe që ka të po mëre? Qysh mëre që ka po ban? Pe motët o borën, me njës shpijen. Këpëri s'ka këqyrë mas shpije me njës, po këtë bakështë të përpora më në nëzodilin. A ka bo laf me ty heq? Jo, me mu se ka pos laf kur gjavish, gjysa i ta kanë Rushe. Qu shko këqyrë, e këqyrë që po ma. Qu. A lorë për një mare. O qy qaj natës, a i po dërë me ta do hisër e ti për dvje mare. Libre se shkojone. Kadar, kadar. Kadar se ti qysh i ki fjol të rona, i thu ta filit në esem, e më bën lazu me të shukret. Olloj ma ka lajt që ajo në ty, se ti mu. Rahaj gore, për muna ka dole më së gëtë. Hajt, hajt, se që shkojnë në vetë. Shko këtë që e shkojnë. Hajt, në mashtu. O, ta fil! Marëm? Puna morë? Që ka jetë bukështë? Marët mirë pasë. Hajt qka po të mërmenja, qka jem të bu? Valohi juve t'jo është t'ka si shkëmenja. Ngo, para do dite që kesh në qytet, shkova në komunë aty edhe veta, pse nuk ne kanë pru neve kanalizimin edhe ujësielësin deri në barë? Rushe, rish lirë, se mirë kë ka puna. A ju pas kanë rogë dzekrat në i zan juve, po? Ja, ma ja veç, thama dim qka jetu bu në kështu e qka jetu motë, ja, ja. A një që ka të thanë atje, a ta bënën bjeshk? Jo, vëlla bjeshk nuk e bënën heq, se është një drejt e jona që në takon, veç... Qka veç? Ngo, thanë që u konë projekt, po dikush pe katunarve këtu ka pengu, edhe kanë thonë nuk bën miro ares tunë. Ka, qka janë? Qka janë katunar, qka janë? E kush i shkonë, a mujte me ditë? Një onën nuk pja kalëzë janën. E tjetëri kish posem një Muharrem. Që e Muharrem? Që e Muharrem? Po Muharrem, unë e kam em një këtu se ko tjetëri kush. Pse brevlove bo pëngis, hajt? Pa i s'kom bo brevlove pëngis. S'kom bo. Vesh thash më ma kompenzu domin që ma bojnë. Qysh më revlove me lyp me t'kompenzu dam për diçka që t'vynë të njëtën? Nga Muharrem.
për ujë, edhe për kanalizim nuk duhet bre me bo pengesë se të vynë për krejt jetën të vynë. Po duhet, po thesha veç ma pagun që atë dëmë që ma bojnë. E s'ka ke pas mi e lunarë aty? Ja, la kusho. Ani s'ka lypëshë mërë vla? O vla, kur ti hi pagere, aty piskon be ban. Valoj, bre vla, ka një herë bashkë nuk pët një. Nga, rruga, ujtë, kanalizimi, rryma, nuk i nolën kërkuj, asko i shise, jo më për veti. Paso në mërëse nolëa, po, fash bile, pa di që thujnë, bishti me sakitës, ati shka me nxjerë, po, kush dhe sami këtu. Ata nalën edhe jetësin krejtë hëla. Po, normal që jetësin, mërë, normal që jetësin, se nuk do në kërkush me pas punë me kësi kajta gjisi puna jote. O vlo, që sa her me të thonë, nuk e kumë nolënë, po veç desha diçka bile me nxjerë. Dije se u kuqa për ty. Ma mirë kë ka komës me shku heq. Po hajta e se s'ka gollë. Ashta vinë masit pas kanë thonë. Jo, ata më ardhë vinë. Me gjithë se në fakt na ishim pas dollë për erani kretë. Po tha janë edhe një 2-3 raste që shtu si kërë e juvja dhe vinë. A peshe që i kodhe tjerë nuk janë veqëne. E mëre vla. Fili se vakti të rshive. Fulmëre vetë. Fulmëre. Ta fel. Po rrim. Po thet rushja, vakti mi ble të rshit. Kysh? Me ble të rshin. Po pse bre Allah nuk alëzu dje, na në qytet kem dje. Gjatë i kisho morë. Qështë në qytet? Paj ty be mira a mire si shkon me morë që atje ku pi morin gachme, hazer. Valoj, bëll mirje kujtu. E? Qysh mëret gachme? Për na gjithë mëret urshia ti kemi bo vet? O vlo, a e tin sa punën e kanë atu? Sa punën e kanë atu. Paj valoj, buri fotës gjithë i merë që atje t'gachme, edhe ma dën mi hongër. Jo, vallohi, rrushe, po përshkojmë për blim dikun market ose në pazar kismet. Mire, kota fili. Do puna del, veç vallohi, në nysh është, kur t'ishtim të rrshijat vetë. E din njëre dhe qka pohan? Qashtu pra? Ani hajde, në cilin market përshkojmë për morën? Jo, më qfar marketi? Po, e mira s'mire, së është më shku dikun mi morë live, kështë në borsi. Qërë live speci? Moskesh e ta fili, moskesh. Se kur është në pytje të rshia, nuk është në pytje porja, po është në pytje speci, me dhe me kualiteti. Pa, dhe mire, ko muharemi, ti ble e ke shkru dhe një vjesh për speca, e që tash është vokti edhe më në lecu. A dhe shka, hajde shkujmë njerë i morëm specat, e bojmë të rshin e ta një kësjurën për vjesha. Pa pas tash serën, ose bashkën tone, e kështë po të rshin pejtuave, jo më shku me i blej atje. O, për minajt goti speca, duhet me pas shkollimin adekuat. Qërë shkollimin adekuat? Hajde t'kallëzën e s'ka u shkollimin adekuat për speca, hajde këtu. Qa? Që ky është shkollimi adekuat? Par punë e dijune, po ma kalla e më shkuna mi ble, se me punu të në verën. Po, dhe po, krejt për zgashmi, gjithë shka për zgashmi. Ecë më shkujmë hipëm kërë, hajdecë.